Tregoj që ka realitate njerëzore. Po ti s'e ke parë. Na përcjell në emocion. E pashun. E pashun. Për atë do të lart. Nëse ty nuk disa nuk bëj qefi emocion. E disa nuk bëj qefi. Po, nga ty s'tiva si emocion. Si ishte ja shumë qefi. Mu bë shumë qefi, po nga ty s'tiva si emocion. Si lloj emocioni, mu duket si robot. E pyetën për Mateon. E pyetën. Ky e pyeti vet. Ky e pyeti vet. Ja. Ky e pyeti vet. O mirë, o Mateo. Ky e pyeti vet. Nga jashtë nuk vin vetëm mu të shmallë. Nuk e pyeti njeri. Ja. Po ti ishe si robote. Mu po ta them derë. Ti mu duke si robot. Si robot. Çfarë? Konfirmimi mamit të Brikit. Nuk kishte ardhur të droni, mami tha janë pro dashurisë. Po, edhe çfarë lidhje ka me këtë të mirë? Po mesazh pash. Sepse njerëzit që vinë. Ore mu përgjigje për mirin. Sepse njerëzit që vinë këtu për takuar, nuk vinë me fokusi vetëm për të çmallë. Po ty ne dim shumë mirë që njerëzit që vinë nga jashtë kanë indikacion në lidhje me lojën. Moment për mua. E ka pyet për vete. Gjove, për mua se ka pyet. Po, edhe unë pyeta për veten time. Ti, po ti ke me loja miku. Ty shall po tesë Big Brother. Ka një gjë që vetëm ke Big Brother ke ne, ti na informacion, na gjë, na imbis. Kjo është pa diskutueshme. Ti për ty ti je robot. Edhe ato mos kujtoni se nuk janë në të limituar çfarë mund thonë, ëh? Se të mund vinë të dëgjojnë se edhe ato flasin me kujdes se tash nuk mund vijë edhe thoj dëgjoj, mirë më nuk pëlqen. E kupton ti? Sa e zgjuar është ajo 13 vjeç? Që tha, shumë e zgjuar. Sa duhet thoshte, se mund thoshte edhe më shumë. Ore shumë e zgjuar. Po flas për ty? Mirë, la kemi ndryshim. Po ta bëj çik më fane. Nuk fare